Jam e martuar dhe Vjera më bën magji, e kam parë dhe e ka pranuar dhe në syrin e djalit, duke thënë që i kam bërë magji nusës që të mbylli gojën se e ka të gjatë. Medejnë, Albania. Jetojmë në Shqipëri. Ky është produkt shqiptar bio. Doja të bëj një pyetje. Jam e martuar dhe Vjera më bën magji. E kam parë dhe e ka pranuar në sy të djalit, duke thënë që i kam bërë magji nuses që ta mbylli gojën se e ka të gjatë. Çudi e madhe. Çfarë qëndrimi thotë duhet bëj burri në këtë rast dhe çfarë qëndrimi duhet mbaj unë? Vallaj, për Zotin e madhë, kjo vetëm nën nuk e ka emrin. Çdo gjë mund ta ketë emrin, kjo krijesa, po vetëm nën nuk është, se një nën nuk i bën magji fëmijës vetë, nuk se është si fëmija. Një njëri normal nuk bën magji. E jo më në familje dhe në shpi. Për këta arsye, djali e ka nën, ku ta qojë, është nën. Ndërsa ti ndaj kësaj krijese nuk ke asnjë lloj obligimi, je liruar nga gjitha obligimet. Përgjithsinë e majun Ahmet Kalaja. S'ke asnjë lloj detyre ndaj kësaj. S'ke asnjë lloj detyrimi ndaj saj, siç kanë përgjithsi, le të themi nuset ndaj vjerrave të tyre në kuptimin e asaj që është tradita jon, e që ne jetojmë dhe kemi trashëguar. Dhe në këtë rast nuses i lejohet që dalin vete. Të kërkoj dalin vete, po të desh, i lejohet fetarisht, mos tjetoj me këtë krijesën. Përveç se nësa jo, tregon ku e ka lënë magjin, pendohet, bën tobe, pra pendohet e ka Allahu sinqerisht, prishet magjia, shkatrohet, tregon emrin e magjistarit, me cilin ajo ka bashkunuar, prishet magjia, shkatrohet gjithçka, pendohet, fillon namazin, kjo krijesa, kalon nga krijesë në njeri, bëhet njeri, dhe nëse bëhet njëri, atëherë, okej, okay, mund të rikthehen raportet. Për ndryshe, Zot na ruaj.